12 kandidat për kryetar gjykatash në shkallë vendi nuk e kanë patur as pak të lehtë të kërkojnë emërimin e tyre në postet më të larta drejtuese, ku janë përballur me pyetjet më të vështira gjatë gjithë karrierës së tyre. Nga një grupim që vjen në mbrojtje të interesave të qyqtarëve, KLD është kthyer sot në një sallë gjyqi për ta. Presidenti dhe njëkohësisht kryetari i KLD-s e ka hapur këtë konkurim me një mesazh të qartë që nis me reformën në drejtësi. Reforma në drejtësi është jo vetëm reformim i të drejtës së shkruar, por edhe kapaciteteve njerëzore që zbatojnë atë. Bazuar dhe në informacionet private se gjyqtarët përvetësojnë shumë pasuri, antarët të këtij këshilli kanë kërkuar të ballafaqojnë ato përpara se të japin votën për ushtrimin e detyrës. Përgjigje definitive nga një gjyqësor i pavarur, nëse ka patur genocid, pra krime të rënda mbi këtë popull apo jo. Në qoftë se po, kush e ka bërë? Pyetja e dytë. A ka pas vitit 90 korrupsion të madh apo jo? Në qoftë se po, kush e ka bërë? Dhe këtë kush e ka bërë, të kujt janë vilat në Golem, në Darë të Korçës, në Shëngjin, në Lezhë, në Kodra të Tiranës? Ndoshta është jashtë objektit të kryetarit, por mendoj. Mosbesimi, them, nuk duhet arrin deri tek gjykata jonë. Të parët që janë përballur me gjyqjen e KLD-s kanë qenë tre kandidat për kryetar në gjykatën e krimeve të rënda në Tiranë. Tre kandidatët premtuan transparencë, ruajtje të sekretit gjyqësor, si dhe krijimin e klubit të gazetarëve që mbulojnë çështjet gjyqësore. Ministri i Drejtësisë Angelida Libeaj e ka dëshmuar dhe një herë se vazhdon të mbetet kritik ndaj gjyqtarëve, sidomos kur flitet për çështjen e korrupsionit në radhët e tyre. Tre mjete, tre instrumenta që do të përdorte secili nga ju nëse do të përzihet si kryetar për të ulur pakënimërisht perceptimin e korrupsionit ndaj gjyqësorit. Pra aksesi i medias, pra seancat sa më publike, tretimi me transparencë i fondeve, planifikimin e gjyqtarëve për masat e sigurimit. Marrëdhëniet me inspektoriatin e Ministrisë së Drejtësisë apo të Këshillit të Drejtësisë për të shkelje që vjetë re në drejtimin e gjykatës. Pra marrëdhënia me këta është një pengesë tjetër për shmangjen e korrupsionit. Kjo strategji duhet bazohet në parandalimin e një fenomeni të mundshëm, por kryesisht të bazohet në një strategji integriteti të institucionit. Unë kam mbështetur në 25 çështje. Në garë janë dhe 4 gjyqtarë të Vlorës, 2 të Sarandës dhe një kandidat për gjykatën e Dibrës.